Arkitektura italiane nga vitet 1924 deri ditët e sotme në vendin ton erdhi për publiku nëpërmjet një video përmbledhëse Simetri e Vol 4 të realizuar nga Roland Seco. E shfaqur mbrëmjen e së shtunës në Teatrin Kombëtar, video sillte pamje krahasuese mbi ndërtesat italiane dhe ndërtimin e Tiranës kryeqytet. Në video dokumentarin ndërtimin e Tiranës si kryeqytet e shohim që në fillesa, nga ndërtimi i institucioneve qeveritare, parlamenti, ministrit, tek ndërtimi i institucioneve kulturore, Muzeu Kombëtar, Teatri Operas dhe Baletit, dhe deri tek ndërtimi i xhamisë së Tembeut dhe Sheshit Skënderbej. Në prezantimin e videos morën pjesë ministri e Kulturës Mirela Kumbaro, ambasadori italian në Shqipëri Massimo Gajani, arkitekt, inxhinier e dashamirës së arkitekturës italiane. Kumbaro në fjalën e saj tha se arkitektura është përcjellëse sociale dhe kulturore, duke u ndalur tek rivitalizimi i sheshit Nën Tereza gjatë vizitës së Papa Franceskut në Tiranë. Arkitektura e fyer dhe e lënduar ju rikthye qytetit pak muaj më parë. Ju rikthye me gjithë shkëlqimin e vet sheshit Nën Tereza me pastërtinë dhe estetikën e saj, që disa arkitekt italian të pasionuar e krijuan dhe shqiptarët e jetuan dhe e pasuruan me shpirtin e tyre. Video u transmetua në kuadër të javës në gjurmët e Italisë në Shqipëri.